Έτσι ρίμπας, καμπνί. Και μητρέ μπρέζα αυτού, α? Γιούσι, μπάμπι, δε διάλι βόγκαλ. Rruga sot na çoi në një fshat që ka pak bujësi, as pak sera dhe shumë lektori. E pavarësisht kësaj, këtu hahet shumë mirë sepse fermerët të gjitha ushqimet tradicionale i përgatisin me prodhimin vendas. Jam në fshatin Lip të Përmetit. Punët fillojnë shumë herët. Si fillim, do nisim me mjeljen e qumshtit. Ti mbushim me qumësht? Fillon mjeli. Ah. Si e fillojmë punën e mjelis? Do hapim lesë, do fillojmë direkte. Ah, futemi këtu? Jo, okay. Këtu, do ulemi në këta, stola këtu. Po? Ja këtu. Pa, rrinë ti ti mjelesh këto të zëmë gjes? Po. Tani vinë vetë këto ditë? Tani gjysë ma të vinë vetë. Gjysë, aha. Gjysë ma të vinë vetë. Hyy, në dolin gjitha. Jo, jo, ka. Ja, t'ja zemë dërën këshu. Po, ajo miku mua. Ska, një shkallë. Po, hajde, do vishti? Hajde këtu, hajde këtu. Si ta mje në të shi? Ja, mos e vraso. Jo, mere vetë në vështë. Mere vetë në vështë. Ok. Ne jo fillo këshu tani. Goca. A vështë më së vështë i qapë. Qa, ku është qapë? Vy, kë? Po këtë që do këtu këtë. Hajde, hajde këtu. I ku kjo. Edhe... Mbrapsh. A, këshu. Prit, oke. Edhe këshu. Mos e vras, mo. Ajo s'ka më duke. Ka. Po pëse se në zjerë qumshin? Do të dishtë me lë. O, po s'ka kjo? Ka, shumë e, nuk e shkon, të tërë qumë është e kajtë. E, lodha gocën e botës këtë. Tani, përsa ko arrin ti që ti mjelesh gjitha? Të ju të tre? Për tani? Po. Për tani asë qëre kore. Asë qëre kore, e? Po pëse, kam pak qumë? Kam pak qumë, në stani, jam në drejtë tali. Në që më rrish në mëngjesë? Në orën 5. Që e një zditën ti? Që në mëngjes duke mjellë, fillon mjellë. Pasta i lëshojnë, i këtë në vlogë. Tani, unë nuk ditë mjellë. Rezultova që zditë. Qa puna mund bëjt tjetër? Vedëm këtë që keni, që gërë të tare. Që më shumë basaj kodë dhe gëmë? Neve e japim në bazë. Në sa e shë? Në sa e. Sa është tani? Tani, minimum 100. Po je i knaqën ti me të shmim? Pas, jo, po. S'kisha. Ku dhe gjesh pilotën e baktis, e dis? E lëshojnë në bakë. Sa vite ti që mërsh në bakti? Pa, po. I vogël. Që i vogël? Po. Sa vjetë që jeti? Unë jam 35. 35, dhe je marrë që tjetë me bakti? Me sa kohë keni njësër? Me kemi njësë me 900 e ca. Do t'a zjerosh? Po, avash, avash. Po mish, keca, shet? Po, po, ishim. Ku ishis ti? Na vinë edhe Tiranës, në ima. Ishë ngrot? Po. Ej, qumë është dhije. Qumë është dhije bio? Bio. Të cilat ushqehen vetë me kullotën e malit. Sa litra rritëm të marim sot ne? Sot 25 kg. 25, e? Ta si e mirë shka? Për periudën që kemi? Po, kjo është asë jam e mirë. Se ke zjedur ratësën shqiptarët të dhive të mbashë? Jam vëndi, janë më të mira. Rezistoj në këtë klimë këtu. Hajde, hajde, hajde!
është një kapë shumë inteligente. Do të shkojnë do ngjisina të malin atje për kullotën, të cilët ka bimë të ndryshme si shkoz, e më pas ktheje në orën 7 të darkës. Afërsisht që ndronë 11 orë në kullotë, ndërko ne vazhdojmë me përgatitjen e djathit. Klinton, me qëfar mund të të ndimojo? Me shkarpa të adje. Do ndezim zjarri? Okej, do të rrisi? Një që e tani do t'i bëjmë të vogla, të ndezim zjarri. Oke, okay. Po kjo për çfarë vendoset? Që të mos të digje të mbaj e. Ej, sa interesante që mos të ngjitet poshtë, të razojmë qumshtin me një shkop druri dhe presim derisa të shkoj 65 gradë. Më pas e heqim. Martinel, më tregu pak si e njohur me Clintonin. Në fakt ishte motra që na njohur. Edhe na mori në telefon dhe na tha që është një djali mi na përmeti. Edhe do vinë të motra për të qëndruar të neve një 10 ditë edhe mori Clintonin, babin edhe i solin, pak me gjithë kunatin. Si ishte takimi i parë? Në shtëpi me familjarë. Në shtëpi, si të duk Clintonin kërpe për të parë? Ishte shumë tip që i busqehur tërkon. Me njëherë të pëlqeu sa po e pe? Po. Sa vjeqe ishte ti? 19. 19. Sa po i kisha bërë? 19. Shkollën në mesme e ke përfunduar? Jo, vetëm 9 vjeqare. Përse? Në fshat, pa mundësi, s'kishte shkollë. Nga cili fshat je? Nga Kaqinari. Është larë Kaqinari nga Mirdita? Po, është një orë në Rrëshenin, nga qendra që do bëj shkollë. Po, është një orë, a? Po. Dhe më pas sa po e pe? Pase e takuat, pi një kafe me vete? Takuat 3-4 erë. Pastaj kemi vendosur. Që po? Ky është i duhuri. Po. Dhe deri më tani jeni të lumtur? Po. Po. Ja kemi dy djem. Keni edhe dy fëmijë. Po. U përshtatë kollaj me këtë kulturën përmetare nga Mirdita këtu. Në fakt u përshtata se më bën më të thjeshtë dhe familjare, se më thanë si të ndjej. Të flasi lirshëm, të mos nxitoha të mësoja gjuhën, traditat që janë ndryshe fare. Dhe po sa e qa tradita shumë sove ti, qëfar bëri përshqypje për herë të parë sa po erdhe? Po që të ufqimet, gatimet, të gjithë. Tani ti si gatua? Si këta. Si këta? Gati kam harruar andej. Dhe çdo ditë i merresh me punët e blegtorisë të shtëpisë. Po. E do blegtorin? Po më sa drejt nuk e merr, duke ditur që ky bën këtë punë. Edhe unë fshat me atë punë jam marr. Sa ka shkuar? 55, do dhe pak fare. Fix 60 duhet? Gjak dhe të 2. Ja dhe 2 minuta dhe mbarua. Pse kjo është grada e dur? A që pikë se djatë. A, më pikë se djatë, është grada për të zënë djatën më pas. Po të zirë shumë, pasaj nuk për. Qumë shtiu bë, tani do të akullojmë për sëri. Po më pas, qëfar do bëjmë? Tani do të avem në ujtë të ftohtë, të ftohtë në masën 33 gradë që të bëjmë djathë. Si do të azim djathë me farë? Po. O, kjo është ena. Po. Sepse duhet të ftohtë. Na duhet termometri për sëri, e? Po. Okej, mirë, jo, qëndronë. Jemi të sigurtë. Sa minuta do kjo të ftohet? Do një 10 minuta. Tani bajti në gradë në duhur, do t'i hedhim farin, e të razoj, që të mpikset mirë, edhe i vëm kapakun, e lem rrjedh
35 minuta, 40 minuta, derisa të më pikës. Ta një e mbyllim, bëllim rrët 20 minuta. 20 minuta do qëndroj kështu. Po. Pasi qumshi qëndroja fërsisht 20 minuta me farën e djathit për të ardhur dhe ne bëjmë përzjerën e duhur, e hodhëm në kalupa dhe këtu kemi produktin përfundimtar. Djath dhije i sapo bërë me kullotat e fshatit Lipën të Përmetit. Ushimi më i mirë është ai që vjen nga duart e fermerëve tanë të mrekullueshëm, që punohet në tokat e vendit tonë. Ne sot do të rregojmë një recetë tradicionale këtu në Përmet, siç është trahanaja. Si përgatitet? Ne, si nënat që e bënim më përpara, kemi kosin të thartuar, që ka afro 10 ditë që është thartuar. Kemi marë sisi mjelin, dhe mjeli do pa tjetër asisim. Ka? I kemi edhe brumin brënda, i odhëm dhe kripën, ne tani fillojmë dhe zëmë. Kur e ke mësuar këtë recetën e trahanas? Unë recetën e trahanas e kam mësuar dhe të mami në fshat, por edhe të vjera. Nga një shtëpiake. Një shtëpiake. Recetën shtëpiake, ti tani i ke këthyrë në biznes. Tani këtëva në biznes. Vitet 2010, nga 2017 deri në 2019, ne kam patur si shtëpiake. Unë dhe nuk bëja sasi të mëdhaja, bëja pak. Ku mund nga bëj me trahanane? Te trahanane mund të rrëvosh të zënja, mund t'ja rrosh kripën mos t'ja hedhësh, do t'razuar sholira dyherë në ditë, sepse dhe ajo sholira që mblidhet ka të po duke larë ato pjesën e kovës, e që do dyherë ditën t'i lahet. Mbarua me blumin? Tani mbaruan t'a hedhim në napë. Mos t'i dali ajo pjesa e erës e tartirës, po. Ja e hedhim këshu. Brumin që sa po përgatitëm për trahana, do t'a vendosim mbi një paletë druri, do t'i qëndroj këtu për një javë që të vi, por ndërkohë dy herë në ditë, duhet mëshuar dhe duhet ndryshuar pozicioni i ti. Pas një javë, bëhet hapja në një ambient të mbyllur, të pastër, por që preket nga rrezet e diellit. Tani çfarë do bëjmë? Tani i marrim. Do ta hedhim në çarçaf. Po. Atë do ta hapim. Një jasë. O, të shfar njëre pas ka marrë. Tani, neve e punojmë këtu dhe e bëjmë. Ja, hape dhe. E coptojmë. Po, e bëjmë kështu të vogla të vogla. Sepse tha e bëjmë qikë më mirë. Pa recetën e nënave, në sot nuk do ishim. Po, ka interes për këto ushime tradicionale? Ka, sepse tani po fillojnë që trahanaja po futet në fëmijët e vegjël. Po. Në për qerdhet. Ti ke fëmi? Po, kam. Sa fëmi ke? Një vajzë dhe një djalë. Ata me se merën? Vajza është police, të tri urat, pa? Kurse djalë ishë berber në Përmet. Vajza e ka marrë profesionin tënd? Vajza ime nuk është se e do. Sa vjetë që e martuar? Unë e martuar 20. Po bashkëshorti të mbështet? Bashkëshorti, jam e divorcuar. Je e divorcuar? Po, kam një 3 vjetë. 3 vjetë? Po. Për punën e, sepse këtë biznesi e di vete i ka... Do kohë? Ka... Do më thënë ato të veta, sepse hape një biznes do marrë një kredi. Po. Se... A i për shumë nuk e kishe i shef që të mete kredi, se kishe shumë frik në kredia. S'kishe guximin. S'kishe guximin. Që kemi në femrat. Po, dhe tha që... Më mirë, tha, unë punën ti me tha, ti më punë tënde, tha, dhe... Mos kemi debate, tha. Për një kredi, unë datë? Për një kredi. A i nëse mërët vetë? A i tani ka ikur ka shkuar në firë, kurse unë zanatin e mora.
artizanate në more dhe hapin dhe një punishte. Po, sidomos dhe sa do që kam këto kontraditat, ma vjera më ka vdeku, dhe prapë unë nuk e ashtu sepse më ka përkraur. Vërdet, një gjithë kosë. Kanë që shumë e kërnaqën nga fisi. I bashkëshortit. Flisni me bashkëshortin? Vajza dhe djali. Me babajnë. Po, me babajnë, ven, vynë, dalin. Të mamë si këshu, kurse, unë jo. Jo, asë një lojë kontaktin. Me ndonë se mund të ketë një rikëthim? Ja. Jo? Ja. Ma një mështetim ka dhe vetëm gocë. Ka qënë në ndrajote të kesh një punishtën të ndë? Sa i them gocës dhe të vdes i them atë punishtën nuk e le. Qëfar me ndona i tani që ti ja ke dalë? Vajza më thotë vetëm ka që jam nëna ime thotë është një krenari thotë që nuk disi ti është përblej thotë.